Mirë, mirë këtyrë në studio, pas një pauze të gjatë, duket se ka nisur të vijet në funksionim Komisioni Bipartizan i Reformës Zgjedhore, gjatë ditës së sotme, përfaqësues të OSBE-s janë takuar me bashkë kryetarin Damian Gjiknuri, por për më shumë informacione, çfarë po ndodh me Komisionin e Reformës Zgjedhore, kam kolegen Eksiola Sheu në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Eksiola, përshëndetje. Atë, cilat janë informacionet rreth Reformës Zgjedhore? Përshëndes edhe unë Esmeralda, duket se thirrja e faktorit ndërkombëtar, por edhe palëve ka bërë që përmes gjithmonë faktorit ndërkombëtar palët të ulen në tryezë. Të paktën këto janë shenjat që janë publikuar që prej ditës së djeshme. Ditën e sotme rreth orës 10 në kryesinë e kuvendit, tre përfaqësues të OSBE Odir kanë mbritur në kryesinë e kuvendit dhe janë takuar me bashkëkryetarin socialist të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri. Takimi është mbajtur në kryesinë e kuvendit për rreth 30 minuta dhe më pas tre përfaqësuesit e OSBE janë larguar për të rikthyer sërish në ambientet e kryesisë së kuvendit në orën 14, aty ku do të zhvillojnë një tjetër takim këtë radhë me bashkëkryetarin tjetër të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore, atë të opozitës, e kanë fjalën për Engeled Ali Beaj. Në orën 14 pritet që përfaqësuesit e OSBE të takohen edhe me zotin Ali Beaj pas takimit që zhvilluan për rreth 30 minuta me zotin Gjiknuri. Gjithçka vjen pas një letre e cila u publikua një ditë më parë drejtuar OSBE, pra prezencës së OSBE në Shqipëri nga dy bashkëkryetarët e Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Dy firmëtarë, Damian Gjiknuri dhe Engeled Ali Beaj, kërkojnë nga prezenca OSBE që të ndihmoj Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore me ekspert të OSBE Odir. Dhe i menjëhershëm duhet thënë ka qenë edhe reagimi nga prezenca OSBE e cila menjëherë pas publikimit në media të letrës së dy bashkëkryetarëve të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore ka konfirmuar mbështetjen dhe kryerjen sa më parë të Reformës Zgjedhore në Shqipëri. Në fakt, Reforma Zgjedhore është kthyer në qendër të vëmendjes së politikës që nga fund viti, por vijon edhe këtë fillim viti. Ditën e djeshme ulja përmes faktorit ndërkombëtar apo mendimin e faktorit ndërkombëtar në Shqipëri është konfirmuar edhe pas përfundimit të seancës parlamentare nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili konfirmoi edhe ai dhe falenderoi faktorin ndërkombëtar për ndihmën sa i takon një nga çështjet që zoti Basha dhe grupimi i tij e ka prioritet që ka të bëjë me reformën zgjedhore. Dje përpara se të niste edhe sesioni i ri parlamentar, ka qenë kryekomisioneri Lilian Celibashi, i cili me një letër drejtuar kryetarëve partive politike ju bënte thirrje për kryerjen e reformës zgjedhore. Në fakt, vendimi i gjykatës kushtetuese sa i takon shfuqizimit të hersit apo hapjes së listave detyron në një farë mënyre Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore që të bëjë ndryshime në kodin zgjedhor. Për këtë arsye duhen një bashkëpunim mes pozitës dhe opozitës. Majoranca dhe opozita do duhet që të bashkëpunojë me 84 vota në mënyrë që të kryhen ndryshimet në reformën zgjedhore. Ka ndonjë pritshmëri se kur mund të mblidhet komisioni edhe fizikisht pra gjithë anëtarët e tij, Eksiola? Deri më tani Esmeralda nuk ka një konfirmim nga asnjë prej palëve për një datë të mundshme të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore, por ajo që kuptohet është fakti se dy bashkëkryetarët e Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore kanë nisur takimet që në dhjetor të 2023-shit. Kjo konfirmohet edhe përmes letrës e cila u publikua dhe ju drejtua dje OSBE-s nga Engeled Ali Beaj dhe Damian Gjiknuri, të cilët konfirmojnë takimin e tyre me përfaqësues të OSBE Odir, ku kërkonin edhe asistencën e ekspertëve pikërisht të Odir sa i takon punës në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Deri më tani nuk ka një datë apo orar se kur mund të mblidhet ky komision, por duhet teksuar fakti se në muajin mars i përfundon mandati 6 mujor Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Gjendur diçka më shumë se një vit përpara zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, politika do duhet të nxitojë për të votuar dhe për të miratuar ndryshimet në kodin zgjedhor sa i takon votës e migrantëve, hapjes së listave, pasi gjykata kushtetuese shfuqizoi hersin dhe zoti Celibashi dhe
dje bënde me dje në letrën e tij se është e pamundur shpërndarja në këtë mënyrë e mandateve, ndaj do duhet që politika të nxitojë me punën sa i takon Komisionit të Reformës Zgjedhore. Megjithatë, do të mbetet për tu parë në ditët apo javët në vijim, në frymën e të gjithë takimeve nga ana e OSBE-s, ekspertiza që do të ofrohet pikërisht nga prezenca OSBE në Tiranë dhe më pas ndoshta mbledhjen e një date të Komisionit të posaçëm të Reformës Zgjedhore. Me interes padyshim do të mbetet edhe qasja që do të ketë grupimi tjetër në Partinë Demokratike kryesuar nga Zoti Bardhi. Faleminderit, Eksela.